Zgjidhjet duhet të mbahen në afatin e parë të mundshëm në pajtim me mundësitë ligjore dhe sipas situatës me epidemin. Zgjidhjet janë zgjidhje e jo problem. Kjo ishte porosia e liderit të LSDM-s Zoran Zaev, i cili tha se nevojitet përgjithësi për shëndetin e njerëzve, duke nënvizuar se vendi duhet me 100% kapacitet të institucioneve ta pres shtatorin me qëllim që të jetë i gatshëm për valën e re të pritur të virusit. Zaev gjatë qëndrimit të tij në Strumitz, ku po zhvillon takime të punës me kandidatët për deputet nga lista zgjedhore 4, tha se zgjedhjet janë të nevojshme me qëllim që të sigurojnë institucionet të rësisht funksionale, të cila, si shtha i, do të mbrojnë shëndetin e qytetarve dhe do të sigurojnë rifilim të plot të ekonomisë vendore. Azato ani treba celosno. Ne kemi kapacitete të fuqishme, demokratike dhe si deri më tani, do të bëjmë gjithçka që opozita të marë përgjegjësinë e saj. Përfundoi koha kur opozita në atë kohë LSDM mësonte nga televizori kur do të mbahen zgjedhjet. Kuptohet, nëse VMR të PMN-ja vendos të pengoj këtë proces të nevojshëm demokratik, ne nuk do të kemi zgjidhje, përveç që t'i respektojmë afatet ligjore për procesin zgjedhor. I me njëhershëm ka qenë reagimi i VMRO të pëmënes opozitarit, së cilët në përmjet një komunikate, kanë theksuar se Zaev vendos karierën e ti politike për para shëndetit të qytetarve. Nga VMRO akuzojnë se Zaev dhe Mëtej angazhohet për, si që kanë theksuar ata, korona zgjedhje të shpejta në të cilat në vend që të numrohen vota, do të numrohen të prekurit erin dhe të vdekurit erin nga koronavirusi. Të vdekurit nuk janë vetëm numër, ata janë bashkëqytetarët tanë me emër dhe mbiemër. Nuk mund të jenë zgjidhjet tek të cilat jeta e qytetarëve do të vendoset në rrezik. Faktet flasin se Maqedonia është rekorder në rajon sa i përket vdekjeve në 1 milion banor dhe për fat të keq, kulmi sipas të prekurve është në 1 milion banor. Faktet flasin se në shtetin ton janë bërë numri më i vogël i testimeve në rajon. Në anën tjetër, Zaev ka mungul se LSDM-ja dëshiron zgjedhjen në të cilat do të marrë pjesë opozita.